është, kjo është skandaloze, kjo është... Mirë, mirë, pastaj këtë, nëse du... Okej, këtë do të diskutojmë pastaj se hapi një çështje tjetër edhe zoti Gurra, që faktikisht është bërë shumë e madhe. Sokol, ndjes sepse... Ja, do të pyes për pak, do të pyes për pak. Sokol, Sokol Brahaj, se të lashtë të dëgjoje pak edhe diskutimet që bëhen, prandaj nuk të përfshiva pak më përpara, në mënyrë që të kesh mundësi që ta shohësh se si... Këto kanë qenë dhe bisedat në rrjetë, për të treguar se çfarë bëhet në Shqipëri. Si është parë në Turqi, ose më japësh dhe ti një mendim për situatën në fjalë? Apo, Greta, në fakt, i përshëndes edhe zotin avokat dhe zotin mëfti, me pa tjetër që duhet të them disa gjëra, sepse janë disa gjëra që mu më preken në seder, sepse unë jam në kurbet edhe kur bëhet fjalë për tradhti kombëtare, dhëtë me thanë stop i general parë. Zoti avokat, në shumë aspekte keni shumë të drejtë, por kjo nuk ka lidhje me tradhti kombëtare dhe me asnjë gjë, nëse nuk ka boj, Zoti Rama kur foli me Zotin Erdogan në pronësin për media, tha që këtë gjami e ka bërë në atë kohë kur edhe ato si pas jush Gülenist dhe si pas Turqis organizatat terroriste Fethullah Gülenit, kur kanë qenë se bashku këta në një qeverisje në politikë, Erdi Rama, kryeministri jonë i dashur, e tha në pranit Erdogani që më kujtohet një gjatha që kur e kemi bo themelit sa gjamim, ka thonë mua Zoti Erdogan që këtë gjami të ta hapim bashk. E para e dyta, protokollin shtetëror e bën Shqipëria dhe jo Turqia, nuk jemi ne një vilajet i Turqis, nuk ka lidhje fare me si që thatë parë, dhe më thamë me tradhti kombëtare asë një gja, ne nuk jemi të zëtë të shpisë tonë, në rallë parë. Në rallë të dy, gjamia nuk është e Turqisë, gjamia nuk do të menagjohet nga Turqia, po nga një shtetë tjetër, sepse kjo është antikushtetute, e nëse e lexojmë kushtetuten tonë shqiptare, do të bëhet një fundacion. Fundacioni është i përputhën totalisht me bashkimin e Europian. Dhe të lutëm, zotin avokat, ju jeni ma mi, unë jam edhe pedagogit të drejtës nërkomtare, por shembujt të tjedhë kemi në Gjermani, në Austri dhe në Spanjë, që këto unë i didë, më thanë, për nuk janë asë një mënyrë autoktone, nuk janë asë një mënyrë, ashtë një bakëf, ku Turqia nuk e drejton atë, të drejtojnë shqiptarët, si që i drejtojnë edhe në Gjermani, në Anglija, gjitha nena, për këtë të tjeni i qjetë. Nuk jam duke mbrojt këtë anë apo atë anë, me të drejten, por disa gjonat, të shqipë se mësë me qenë kretari këmëshës atje, po,